Čeci, shune, viva frestor, krejt qmimet i shkundit. Po po, shkunden qmimet për Ramazan, vetëm të martën. Limon kilogrami 99 cent, shmand vita 95 cent, mëlmes podrav ka 500 gram, 1,99, lëng portokalli frutavit 59 cent, leder kuzhine 4 cop 1,99, se tëpsia 3 cop 4,99, të brendshme për femra 59 cent. Përfito më tepër!